Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni ekskluzive. Përse kryeprokurori i prokurorisë themelore të Prishtinës është tërhequr nga gara për kryeprokuror të shtetit. Skandaloze. Si u avullua donacioni mbi 7 milion euro i Bankës Botërore dedikuar për pajisje të zjarfikseve? Kush janë përgjegjësit e dyshuar për keqpërdorime? Nesër edhe magazina Radio Televizionit 21. Plus shtojca Planeti X. Si u bë një njerëz i padukshëm do shndrrua më pas në dritë? Lexojnë të vërtetën e gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosova sot.